Erdhen për t'ja filluar punës, por një gjithë e tjile kishin të pamundur. Afër rrugët që ndonë fshatrat Zupsh dhe Qabër të Zubin Potokut, dy kamion të kompanisë shqiptare Fulda u dogjën tërsisht. Hakef Bajrami, menageri kësaj kompanije që po kryen disa punime në këtë zonë, është i befasuar me atë se çfarë ka ndodhur, derisa nuk i di motivet të ngjarjes. Kemi pasur ndaj telashe, kemi punuar normal. Vetëm sot ku na thirrën që ta ndjek. Por Bajramin më shumë e shqetëson fakti që në veri të Kosovës nuk po mundën të punojnë lirshëm. Policia e Kosovës nuk ka dhënë detaje për djegjen e këtyre kamionëve, mirëpo pronarët e këtyre mjeteve thonë se këto shenja i bëjnë të dyshojnë se djegja është bërë me koktej molotovi. Mirë, nuk mundu më ndje se vend të unë jem për shumë dhe me pas frikë me punu punë. Kështu kërësnime s'na ka bukër kërësneve, kështu ka punojme. Po që? Normal, na du të mi kry këtu, të honën me gjesim këtu. Kurse pronarit të kompanisë Këndëshales i ka thënë policia se kjo vepër është kryer nga një grup kriminalesh. Jo, nuk kena posë dëshim, qëto dhe që kena punu, kena punu pa pengesa, pa sene, pa kërgjës, kena posë, kërgjë të kesim në dikona, dhe shka po, mi tana kërnore kena po dikës të atër, si pas polisi, si pas të një vishtë të loj kriminalesh, këto sene që kanë duhe, këto sene që i kanë bo. Por punën që ka filluar 3 ditë me parë, kjo kompani thotë se duhet të qojtë deri në fund. Nga këtu, dere tek pika kufitare e Hebërniak, janë afërsisht 28 km, ku kompanit do të punojnë edhe në vazhdim për të përfunduar këtë projekt. Mirë po ata për televizionin Dugagjini kanë thënë se nuk dijen të sigurt, vetëm nëse marrin garancion nga policia Kosovës. Në vendin e ngjarjes, pas dite kanë shkuar edhe këfori italian, pjestarët e se cilit diskutuan me pronarët e kamioneve. Lokacioni ku janë djegur kamionet është pak metra larg hapsirës, ku para disa muajsh, policia Kosovës u sulmua me armë zjarri.